të kontrollosh 10% të kësaj sasie është një numër tepër i madh. Analizat janë tepër të shtrejta. Gjatë vitit 2014 nga inspektorati i tregut janë shqiptuar 157 gjoba. Sigurisht që janë dënuar për cilësi sepse për ndryshe për mungesë të licencave ne jemi në proces të mbylljes së pikave dhe pothuajse jemi në fund të procesit për komplet licencimin e të gjitha pikave të cilat janë aktive.